Eu por Sundhetsrevyen, da det med en livrenose, det i livrenose sekundre e prezentove dhe ti më herët, një nga personat cilët e shoqëruar për gjatë protestës që u zhvillua në qytetin e Korçës disa ditë më parë në kuadër të kauzës për vrasjen e Klodian Rashës. Enri ka qenë një ndër organizatorët, le të themi, ose një ndër personat të cilët kanë qenë nismëtarët. Nisma e qytetit të Korçës për hirtë së vërtetës filloi që nga rrjetet sociale. Ishte një thirrje që u bë të rinjve dhe kanë qenë të rinj me ngjyrime ose jo politike të cilët janë përbashkë për të mbledhur në një protestë. Në atë protestë ka qenë pikërisht edhe Enri, i cili do më të tregoj më konkretisht se si ka ndodhur edhe pjesa e gjobitjes Maramëndse më vonë. Përsa i përket kësaj proteste. E nëri, si ka ndodhur, fakti që ju organizuat në i proteste, më te i përstaj ti more vesh që ishe gjobitur me një shumë alamantëse, që për një të ri dhe për një familje shqiptare sot është një shumë e jashtëzakonshme. Pas vrasjes që ju bëhet të riu të Klodian Rasha në Tiran, në datën 8 djetor, të gjithë si qytetar civil të kësaj republike, në normale që u ndinjuam dhe normale që do të shprimim atë indignatën tonë kundrejt atyre që duhet të marrin përgjegjësi mbi këtë akt që ka ndodhur. Dhe në datën 10 dhjetor në qytetin e Korçës ka nisur një nismë që do të themi nga rrjetet sociale dhe më pas u shprap në të gjithë qytetin të vjetër të rinj apo pa ngjyrim politik dhe dolëm të protestonim normale në një mënyrë paqësore dhe në asnjë moment të mundshëm nuk ishte qëllimi ton që ne të përdonim dhunë kundrejt forcave të rendit apo kundrejt institucioneve të qytetit ton. Ajo ka qenë një protest paqësore, gjithashtu ne kemi mundur, më sa kemi mundur, domethënë kemi bërë thirrje për ndalimin e çdo lloj akti të mundshëm dhune. Duhet ta pranoj që protesta edhe pse agravoi pak, duam të themi se jo një bregdh apo një drejt mund të jetë më i vlefshëm se jeta e një njeriu që është marrë padrejtisht nga një efektiv i shqiponjave. Më pas përfundimit të protestës, jam njoftuar se duhet të shoqërohem për në komisariatin e qytetit të Korçës për të dhënë deklaratë mbi atë që ndodhi dhe atje u përballëm normale me... Cila ishte akuza konkrete që të rëndojnë mbi ty që rrjedhimisht pastaj shkoi edhe në një gjob Maramëndse? Ne ishim tre vetë të cilët u akuzuan për organizimin e kësaj proteste, e cila gjithashtu duhet të themi se ata kishin bërë gjithë kërkimet e mundshme në çdo rrjet tonin të mundshëm social si Instagram apo Facebook dhe atje kishin kapur statuset që ne mund të kishim bërë shërë për mbledhjen e të rinjve dhe këtu ne ishim si të pandehur për organizimin e një proteste të jashtëligjshme në kohën e pandemisë COVID-19. Dhe në bazë të kësaj mase administrative u dënuam me një masë të, si mund ta themi, domethënë të pamendueshme prej 5 milion të rejash për organizim proteste. Gjithashtu dua ta nënvizoj fort se kjo ka qenë domethënë një diçka ku ne jemi goditur me anë politike, pasi jo gjithçka funksionon siç duhet në shtetin tonë. Ku po përballemi si mund të themi me një diktaturë dhe me një censur të fjalës të lirë, ku ne nuk mund të shprehim atë që mendojmë. Dhe gjitha kjo u goditëm nga ana politike sepse përbindjet tona të djathta. Atëherë, ne kemi ndikur hapasapit dhe protestin që u zhvillua në shtetin e Korçës, aty ka pasur të rinj nga forumat politike i Partisë Demokratike, por ka pasur edhe qytetarë që nuk ishin dalë në sheshtë të qytetit për sa i përket këtyre ngjyrimeve politike. Pse ishit pikërisht ju pra? Për faktin që ju jeni pjesë e forumit, ishit personat e spikatur që u zhvillua? Po, ishim pikërisht në ata të anës politike të kundër, domethënë të djathtë, forumi i rinori Partisë Demokratike e Korçës, siç e tha dhe Brikena, ne atje nuk kishte vetëm anë politike, atje kishte të reja, atje kishte të rinj, aty kishte plaka, atje kishte çdo lloj moshe pa ngjyrim politik për një kauzë kombëtare që çdo kujt i shfaqe indignatën e tij dhe doli atje për të kërkuar një të drejtë që duhet ta kërkojnë të gjithë, për të mbajtur përgjegjësi për një vrasje të padrejtë. Si do procedohet tani pjesa e gjobës suaj, dhe si do reagoni ju kundrejt saj? Ne dje u njoh me vendimin e parë të komisionit që ngrit komisariati qytetit të Korçës, ku gjoba jo ngeli akoma në fuqi, ne natyrisht do ta apelojmë këtë gjobë në institucionet përkatëse, do të kërkojmë që drejtësia të vijë në vend, sepse nuk mund të gjobitet një njeri që proteston. Jemi tepër të vetëdijshëm se është koha e pandemisë dhe ligji 213 që ka hyrë, neni 2 që ka hyrë në fuqi, por gjithashtu duhet të themi që drejtë e protestës është një drejtë që mbrohet nga Kushtetuta, mbrohet nga Komiteti i Drejtave të Njeriut, nga Konferenca e Lozanës dhe nga shumë gjëra tjera me radhë, që është një drejtë themeltare e një njeriu. Një njeri që nuk proteston është një njeri që nuk mund të kërkojë asgjë për veten e tij.
nëse nuk merret një një vendim se kundërshtai ai që presni ju, ku do e çoni më tej për te pjesës ligjore, nëse nuk nuk merrni atë që ju doni nga kjo drejtësi. Normale, ne do të vazhdojmë me shkallët që janë sipas hierarkisë, do kaloj gjykata administrative dhe me radhë, ne do ta kërkojmë të drejtën tonë. Më pas se çfarë do të ndodhë, asnjëherë nuk i dihet, po normale që ne kur nuk do të jemi dakord me këtë masë administrative që është marrë kundrejt nesh. Ju duket absurde? Është më se absurde. Se nuk mund të konceptohet se si një idi apo një ere, si unë apo shokët e mi 21 apo 22 vjetë, të jenë të kenë një borxh ndaj shtetit me mas 5 milion lekë të reja. Pse? Sepse donin të shprehnin fjalën e tyre dhe indignatën e tyre ndaj një vrasje që u bë një të riu, që mund të jetë kushdo prej nesh në ditët në vrim. Falenderoj shumë, Ener. Renozi, kjo ishte deklarata që ai shprehu për faksin ditën e sotme. Në fakt, përsa i përket protestës të organizuar në qytetin e Korçës, ishte kjo masa që u dha për tretë të rinj korçar, që duam ose jo, kjo ishte një përzgjedhje me anë të ngjyrimit politik, ku të rinjt që janë pjesë e forumit rinor të Partisë Demokratike ishin ata të spikaturit për të qenë në fokus të pushtetit, duke u vendosur masa administrative për 5 milion lekësh të reja. E kuptoj. Falenderoj Brikena për intervistën dhe për gjithë informacionet që përcolle me studion tonë. Faleminderit ju.